Edhe këtë vit, si çdo vit tjetër, familjar, përfaqësues institucional e organizata të dala nga lufta u mblodha në kompleksin memorial të dëshmorëve të Kumbit në fshatin Morin për të nderuar sakrificën e të rëmëve për lirinë 24 vjet më parë. Kam edhe tre, pashtë me konë nevoja, duhet me dhona petë. Se jem konë të në jetë sypën për Serbijës. Sa gjithë në kajmë nika, kanë hupë, kamiona, kere, shvijat, djekne, këtë shakë këmë pasë. Dëshmorët dhanë shumë për shtetin, në shteti shumë pak për ta, thot një nga banorët e këti fshati. Për muë, shtatë kërëjke e konë shumë bunë, kundra ditë dhe qera. Po shtatë kërëjke e konë meritin e vetë, lefdiu që ofë gjithë dëshmorëve të Kosovës, jo vetë në fshatit jonë, dëshmorët zoti, në gjenet me të mira e veta, heç pa shybe, e familjarve zoti ja shtof garantin e sabrin, e pasin me i mërë gjithë qërtë. E dyta, shka popli e boni për shtetin, unë jemi bërngosën se shteti për poplin kur gjo dhe i sëtë. Lufta shenjtë e UÇK-s do të jetë për herë shembull që do të shërbejë gjeneratave të reja. Dhe mbi ashtë njëjtë, por më fuqishmë është ndjenja krenarisë thënë nga policia Kosovës dhe nga OVL UÇK në Gjakov. Jemi sot tu për nderuar gjithë ata që me mundin, me sakrificën dhe gjakun e tyre bën të mundur njërin tonë. Ideali dhe amaneti tyre qoftë për herë udhërrëfyrës për ne dhe brezat që vinë, lavdit dëshmorëve, nderë e respekt gjithë atyre që çfarë do mos e mire kontribuan për njërin e vendit tonë. Çdo gjë që është bërë për 24 vite, kujtimit janë shumë fresa, është edhe dhimbja, po është edhe krenaria mbi gjitha, sepse dëshmorët e Kombit, ushtria qendrore e Kosovës, e ka shëruar Kosovën, do të jemi gjithmonë për krah dhe nuk do të harrohen nasti prej ujë. Për UÇK-n shtat Koriku i vitit 1998 ishte ditë e rëndë. Në këtë ditë, forcat serbe filluan bombardimet në distanca të afërta kundrejt ushtarëve të UÇK-s në Morin, me çrres dhe humbën jetën 9 dëshmorë të cilët luftuan deri në momentin e fundit të jetës.